Tani, ju thoni që, ose prelemroni që ngjarjet e tjera do të dalin në publik. Ju e lidha me këtë element. Për momentin, Ahmeta i është target i preferuar. Dhe bëhet i till edhe për shkak të një heshtje që është e pashpjegueshme e tij, po ndoshta ai po ndjek në ekstrem këtë që ju thash. Ju jo ngutin, po pritin. Në fakt, edhe ai si politikan aktiv, tashmë prej shumë vitesh në Shqipëri, jo për të mbrojtur veten, por do t'i duhet të investohet për të dëshmuar së do pak të vërtetën e tij. Pra, për të dëshmuar e cila është e ndryshme nga kjo që po thuhet në publik. Të jaftë e fundit pa. Që po, dakord, atëherë pse vonon? Ka që vështirë është për të dëshmuar një të vërtetë të ndën? Thashë edhe një herë, unë mendoj se Ahmeta ka shkuar në ekstrem me heshtjen e tij. Besoj se do t'i duhej të fliste. Se me heshtjen e tij, çfarë duhet të mendojmë ne zoti Vangjeli, që ai po mundohet të mbroj veten apo të mbroj të tjerë persona? Pa e personalizuar, shikon, ka dy rrafshe gjykimi. Nëse është një qytetar i zakonshëm, ai thjesht mund të thotë që do të pres çfarë do thotë drejtësia. Ndërkohë që një politikan, pavarësisht se mund ta pohojë të njëjtën gjë, ka për detyrë dhe detyrim që të shpjegohet përpara opinionit publik. Ka disa procese përpara një politikani, është procesi moral, është procesi politik, është dhe procesi penal më pas, në gjykimin e tij. Zoti Ahmetaj duke se ka zgjedhur thjesht të qëndrojë në heshtje për shkak se në dijenin e tij, me shumë djas, procesi penal nuk ka asnjë letër të firmosur për tij. Nuk ka asnjë letër të firmosur për tij. Dhe në dosje deri tani, deri tani në hetimet e deri tanishme, ai nuk është subjekt i një hetimi të mirëfillt nominal. Që është një stronatë nominalisht. Dakord, mirë, është një çështje që sigurisht patur fjalën e zotit Ahmetaj, ne për fat keq edhe nëpër studio do analizojmë mbi bazën atyre të cilat janë bërë publike. Ka boshllëk në këtë histori. Ka boshllëk. Jo, nuk ka boshllëk në këtë histori. Boshllëku synon gjithmonë të mbushet. Heshtja e dikujt do të mbushet me fjalët e dikujt tjetër. Është normale, prandaj po ju thash, ju rrëfeva dy ekstreme. Njëra palë e cila nxiton të thotë fjalën e fundit, palë tjetër e cila nuk ka filluar të thotë fjalën e parë. Mua më lart kurështare çfarë do të ndodhë në vazhdim. Pavarësisht se ju po na e theksoni që ekstremi i heshtjes së zotit Ahmetaj do i vi fundi dhe do të nxjerrë. Nuk e di nëse ai vendos të flasë apo jo. Apo jo, por çfarë do të ndodhë sipas informacioneve që keni ju? Ajo që ju thash unë është që së paku njëra nga akuzat publike që i është bërë atij që ka të bëjë me udhimet të paguara i shtetit nga Claude Mertiri, mund të marr një përgjigje krejt tjetër. Jo kjo për të cilën ai është akuzuar publikisht, por jo penalisht.